Kodivitë që Komuna e Drenasit dhe Kompania Kosovamet kanë nënshkruar këtë kontrat. Aty parashije që qytetarët e Komunës e Drenasit të marrin kujdes shëndetësor dhe ambulator shtëpiak. Në kontratën që ka siguruar të 7 theksohet që këto shërbime kompania në fjalë duhet t'i kryej çdo ditë nga ora 8 e mëngjesit deri në orën 20. Megjithatë banorët e Drenasit po ankohen që ky orar nuk po respektohet nga kompania. Këtë e ka vërtetuar të hënën edhe televizioni. Komfirte Kosovamet. Po, kështot, e kom prindim pak pa qef, a kishim ujt ma arme kontrolu? Jo, për sa gjo, vish për nesër po. Do me thonë, sot s'ka mundësia? Jo, vala, sa gjo, se ki vrase. A po, a... Era që kina mi kryp. A, e më fale, a është orari dherin të tëtë? Po, të në tëtë, është po, ma kem rase të të në tëtë mi kryp, ato rase të, a po mujna mi përfundu që ato që i kem dhisa, ja. Për këtë situat, një sharem të hënën e ka dhënë edhe drejtori i qendrës e mjekësisë familjare në Drenas, Ismet Bogiqi, një herësh edhe menaxheri kontratës. Këta thunë që për shkak të mbingarkesës duhet të bërë termini paraprakisht. Ta kanë me operu në teritorin e komunës Drenasit. E kanë një vetur në teren dhe olin pra dite 2 mjek edhe 2 infermjerë ose 3 pas e shkosht. Një është koordinator që rrënë me menaxheru si pohotën. Sigurisht përshkak si nuk lejmëruen përshamo, se nuk mund me post qasje, nështë është nga rkesa. Bëgiqi ka edhe një mesazh për qytetarët. Pacientët nështë kanë, i di që kanë kërkesa edhe nevoja për mi kry vizitat sa ma herët edhe ma mirë, mirë po ekipi s'munët me arrit, dhe më thonë gjitha mi kryt njëtën. Pra ta kanë bo një koordinim, mirë po mund me thirë numërat, me caktu, kohën një ditë për para, nëse është rast urgent, s'ko nevoj me thirë paliativin, është. Pavarësisht që në kontrat shkruan se duhet të jenë 5 mjek, televizioni ka mësuar se aktualisht në këtë kompani janë angazhuar vetëm 4. Po ashtu kjo kompani nuk ka asnjë pajisje për ta kryer shërbimin e ultrazërit, gjë që specifikohet në kontrat. Kompania Kosovamet është kontraktuar për një periudhë 3 vjeçare me këtë detyrë, kurse vlera kontratës ka shifrën e rreth 270.000 eurove.